Se mo gaze punë të konë, ore këtu hazër. Eh. Kush ty i bënë atë kohë? Se, vend për ishim pas ka bëllë, kush ty i bënë kohë? Jo, besali, vallahi, ma, se kulluet e të këta se përdura s'ja munën ta. Boll e ke shfrytëzue. Edhe ato padrejtësisht, se s'ju ka taku hiq, Po hajt se patën bo benxoll, marrë ke kesh me bo fjollë, se jo pasha zoti budall s'ka. Ja, këto, këto e këmi e na kismet, unë e me të shfrytëzu me mush, gjopë, letë këto. Ja, se ba. Që është? Vesh mi najt pak gati, kush ty i bënë kohë. A je lodhë, o burrë? Jo, fort jo. Shka je tu bo këtu? Po i gati, valla ishte, mi shti gjonë, edhe me shfrytëzu këtë farë veni. Ulu pak, ulu, ulu qëtu pak. Qysh me bo gati ti kjo, është e Salihit. Salihi i ka mojt lopët qëtu. I ka mojt, sa i ka mojt, Salihi, si manë mo. Salihi ka hjek lopët pi këtuhit. Vallahi, je tu dasht me na i nxjerr tethet. Po çka je çorodit more në pleshni kjo orë gjithë i Salihit u konë? Bosh, zëtë mos më shërdha. Ti je metë më kallëzu mu e Salihit e as është e Salihit. Dhe me na nxjerr tethet. Unë e di që është puna ti mos u përzi. Të mati u konë me marrëveshje, kjo u maruen të këtën. A unë se di qysh u maru e tek u maru. Unë veç po foli çka kum pa. Sali gjithë qëto lopët i ka shti. More ti kishe erdhe më më nimu naj seni, jo, jo më më pengue. Ti ti harron ohrin, qëre? Edhe këtë gardhin këtë kom e shty dhe këte në i skajt atje. Qysh more do me shtyjen? Po s'është e jotja. O, atë në të përsa u kom baba i ti gjallë, nuk dojsha me bo fjollë, sa e di me marrëveshje kjo bo. Kur des plaku këta, me me tënë, qysh u konë fillim. Ma t'ju konë tënë këta. Po ti si din, ti një sen e din, e një si si din. Vallaj, më duket, po do shumë ja nis me të keq qëto. A jo, ka mundësi mos po më përzi ti mu hiq, unë e di çka bëj këtë. Jo, do të me të përzi, se dhe unë jam qëto me ty. Ti je për më nimu naj sene, jo me me plesnu ti mu punt. Çka bëj tek bëj është problem jemi. Po bolla problem edhe i madh bile më dika me dalë, më duket. A ja bojmë kështu? Mos më flok ti mu si bisht këtë, me orë me më përzi në punë të burrav, hajt ti këshyre punën tone, unë e tash shkoj foli edhe me Haxhi Mustafën, ajo plesnori katunit, ai e di shumë mirë që u konë kjo punë me marrëveshje këtë herë, edhe Ai flet me Salihin edhe kryet kjo farë pune. E ti mundësisht mos më përzi. Hajt, hajt qyri punë tua. O, unë mu qu po quna. Po tyve, po tut s'ka me na dol puna mirë me qëto. Unë fola një herë, ti këshyri punë të tua e di unë çka bëj. Hajt ti qu. Të ti të se. Jera një herë, jo po del, jo s'po del, ti po më kallzon. Shkoj e fola me, me Haxhi Mustafën, E rregullon e këtë punë. Se Haxhia në rejë ati. A, si ata zhegëm ti eci. O, hajde Bajram o. A po ta dan? O, Haxhi. Shka i ke punë, ta e mirë. Se qysh je ti mos livret. Ja, ja, s'po lëviti Allah hiç se. Na, më duket s'po ta bon zhekun hiç. Ja, ti be hiç. Qysh jeni? Po ka dhe zoti mirë. E, o, Haxhi, bre, s'po ta da zhekun hiç, po më duket. Ves hijet për njek. Ja, vëlla bre Bajram. Së të ma dash në dill, po më duket që ka rokën të nantë. Shumë zhek i madh. S'ma do në dill ka tije. Njerës na shumë. E që të ndërhije po rri, gjanë për këshyri, i kumë që të kuar me kullot. Shka e bo? Qëra Haxhi, unë i morë për një farë pune, e tjetër herë bojmë llaf për kuale për gjonë. Një ohër Salihi që e ka përdorë dhe tash. Ai ohër të mirë e din në atë kohë që shumë maru, maru në të këtën. Për shkak se s'kam pas udhë ata. Baba rahmetli ajo palshu ka u marrën e të na. Mi bre Bajram, po, shka është puna aty ahrit, thashti, me juve. Deri sot e kam përdor ata. Salihi ka mojtë gjonë aty. E unë e erdha me të boha me në gji me shku me i thonë Salihit pi sodi me së shtim më gjonë aty, se po du me marrë ohrin tem, se ajo ohrë u marun të këtën. Po mi bre Bajram, ai arë u maru qysh mati bre burrë, ty be mos i pas 30 a 40 vjet, e që thasht, E ka 37 vjet, po boll e kanë shfrytëzu ata. Haxhi, unë e ves erdha me të thonë shko thuj Salihit mos i shti më gjonë. Në atë ahër se po du me kthy ahrin, se u marun të këtën, edhe ahrin të kanë mu. E, mor Bajram, qysh po thu ti, nuk është edhe bash kollaj. Unë mi thonë, i tham, po me qu tybe me mojt 30 vjet e 40 vjet, vallahi, atine i bjen. E, qështu Bajram o? Haxhi, Fol. mos të zgotëm më shumë, shko ti thuj që ashtu, edhe kryhet kjo punë. Që kaq? Se e ca, Unë me shku po kismet. që ashtu thuj. Inshallah hajr do del që ke Pa punë. Bajrami, mos e shti më gjonë që aty, se po do me morë Bajrami për veti. Që kaq? Shumë e thjeshtë këtë. Jo, jo, po. Unë mi thonë po kismet, po hajr inshallah. E, moj punë që pas kanë me hi, buga, hajr inshallah. E, more Bajram, ti po menon që shumë kollaj ke punë. 30 vjet, 40 vjet, thash që të kam tek tyje, t'ja marr ahrën. Edhe plus me zgjanu gardhin. Pa, po, e di qysh, se të marok more Bajram. E, subhanallah, se di. Hajr inshallah. Musha frim bre. E more Sali. E more Sali. O Sali o! O, hajde, hajde! Haxhi Mustafa. O, Haxhi bre. O Sali o. Po shë e ki punë bre, Haxhi Ka dhe zotin që shi bre. Oh, a je mirë, që shi. A jeni mirë, shka jeni a që shi Vallaj, rahat, Haxhi, rahat që. Me familje vete. Jo, po mirë, Haxhi, mirë, mirë, rahat, vallaj. Jo, që e keni punë, ta jeni mirë. E more Sali. Unë erdha për një muhabet. Po këto, këto në katon shumë bre gazepër bre. Subhanallah, subhanallah. Shyqyr që jeni mirë, Haxhi. E, për gazepe, këtu gjithmonë ka pas gazepe. Edhe telashe ka pas gjithmonë. Ti e din bile këtë farë pune. Po, veç inshallah bëhet hajr, Haxhi. E, more Sali. Këtu që pe shoh ma shumë gazepe se sa hajr. Se unë e Haxhia si pleqnar i katunit di pak diçka ma shumë. A bre Haxhi. Pas ka qitë naj zor sot të unë po më duket. Po, vëlla. Hajrolla fal Haxhi. Që tash po të kallzoj unë. Hajde. Bajrami i kish pas vetë do thmi, kur e bre Haxhia, kur e Haxhia, kur pe shoh, po vje ka unë drejt të të unë. Bajrami Seferit, a? Bajrami Seferit. Llafe muhabet që aty tha, o Haxhi tha, ku marrë tha me punë, tha diçka, tha shajtë, tha shajtë i kuftë. Tha shajrolla. Ki me shku, tha te Salia, mi thonë, Po tha, e kanë mojt tha ahrë tha që, që so tha u konë tha me llaf, plesht e ka lonë që kur tasi, me marrë gjali ahrin, edhe gardhin ku e di shka deshke me bue, po kam muhabet si bajgi si shumë kam. Edhe thash, Jo, thash, unë me shku, thash, në Itali, thash, po, po, thash, në mazes, thash, që 30 vjetë, e 40 vjetë, e koristati, Sali, e plakit ti në ravetia, që thash ti, do e morë, thash, teja, Vallaj, thash, jo, jo, thash, unë me shku, thash, po, kismet, edhe me një keq Salijës. Shka po më thotë? Po, Haxhi, nga. Se pas ka thonë boll llafe tybe, s'ja pas ka lonë me pak. Po. Unë ohrin e kam, Haxhi. Ku e ki ti ato? Që ku e kam ohrin, Haxhi, unë? E gëzofsh. Faleminderit. E, Sa për atë ohër, ajo tokë gjitha kone e joni, Haxhi. Edhe toka edhe ohri, Haxhi, janë konë tonat. Po, a? Po, ta, po, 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 bati, baci Mustaf, tonat janë konë gjithmonë. Edhe ohri, edhe është një farë vije e megjës aty. Te gardhi. Gjithë me gardhin është një farë vije që. Që ashtu. E, pe asaj vijes që aty, Unë pse e kum thur anej gardhit e se kum thur knej, e kum thur knej ohrit? A? Mirë. A dim pse e kum qitë unë anej ohrit He. vijën? Që mi thonë që ohrin, po ta lon. Aha. Shfrytëzo ohrin ti. Bajrami. Po Bajrami, se unë mos kum qu lëpë s'di që sa atje. Që ashtu? E tash, atë farë vijën e tokës, unë e kum lonë që aty ku e konë, ku e konë e jemja. Po. E tash unë nuk e di çka don aj. E që tash unë ty po të kallzoj. Që shumë tha mu Bajrami, Haxhi tha, ki me shku mi thonë Salisë, qështu, qështu, qesh kam tha. Po bre, po, o, Haxhi Mustafa, unë e krejt po të marrë vesh tyje. Po me një sens jena të marrë vesh, ta. Hajde, shka është e sen, po. Ohrin po të them që ja kum lonë. Tash, qysh aj të ka qu ty, si rixhaxhi, me ardhë me më thonë, mos shtin aj lop mrena. Kur unë nuk jam t'i qu, më lop me shti mrena, Haxhi. Unë që të kishtu të thonë, më tha mu, më tha Mustafa, tha, aj më tha Gjon, tha, s'ka, tha, shka i shti, tha, këtu. Bile, bile, tha, e të po, tha, që kitë gardha. Tira gjë poshtë ka me qu. Thash, ka dalë, thash, në sopot, shkoj, thash, te Salia, mirë na vesh, edhe i thash, Bajram më thash, 30 vjetë, 40 vjetë, thash, e ka koristat, edhe në fund, thash, ti do m'ja marrë, thash, të për rrëp mineral, edhe kjo thash, ti thash, shko, thuj, tha, bisedo si pleqnari katunit, si haxhi katunit, shko kallzoj. Edhe unë me qëta fjalë, edhe me të kallzu Salia. O Haxhi, kjo punë paska me dalë telash. Vallahi, me më gumu ma mirë, mirë në vesh, e shë ka mo, pleshnije ma herët, që shë ka në unë s'pe di, që ta është kjo Bajrami i lo, tha, nga tha mo kjo, s'ka se shka përzit, hiq, po ashtu tha dhe të shtalla, tha mo, gjonë tha s'du t'ja shë, tha këtë pana, tha, hiq, që është ti mu po më thuë që mos i kum shti, tha gjona gjina, e të më thonë që shtu. Po pra, Haxhi, po pra. Dashka me m'dalë punë me ta pasha Zotin. Jo, ishalla jo, sa t'jam unë e gjallë jo. Jo, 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 jo. Jo, Ai veç se masi s'pas ka ardhë me më thonë mua, Haxhi. Ai ka ardhë me të thonë tyje. E për që ka ardhë me të thonë tyje, ai këtë farë muhabeti, ai i pas ka shty llafet. A po merr vesh? Po ej, pak, e rrok pak llafi, po. Ja rrok pak, po shumë Haxhi, se i pas ka shty llafet kogja. Sa i me pas dasht, me më thonë si njeri, kish ardhë mu më kish thonë Haxhi. Nuk të kish thonë tyje, me qu rixhaxhi këto, kishe, une po të tham, e ti mos u nal. Kësaj vjen ti, nesra mos shë se të vras. Po bre Sali, po, unë erdha me të mirë, me llafet buta, që shumë tha, po të kallzoj, po ju, të në morë vesh o burrë, Jo, Allah thash buta. për toke, për, për gardha, mu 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 roka, Ja të buta heq Haxhi llafet po zoti hajre boft. Ko kanë pas ka fol ma idhë se pelini. kallzova sa t'jam gjallë unë, këtu s'kon këtë katun mu vakaroz në kush. Jo, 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 jo. Qu Haxhi se meta për more qëto, meta pa ta qitë një çaj, qu hajde him mrena e pim çaj Haxhi. Vallaj pak edhe si nxet, kisha hi. Hajde, hajde e pim kaj çaj se të lash në borë që të... Hajde, valla, mi e bone, mi që të më tek. Hajde Haxhi. E, të njoh, e të njoh. Ishalla del hajr që kjo punë. Ku më rroki bashkë, ku më grati bashkë, mu kështë si haxhi, si pleshnor, mos vetë, ishalla hajr. Hajr ishalla. Kuk. O, Bajramu! O, hajde, haxhi. A je kësaj dhe bre? Po, po. Po shka je këshi? Nam, nam mirë, mirë jem. Oh, fa, fa, fa. A mujtë të të? Vallahi, që kështë e këna mytë. O, Bajramu. Unë e keshka Salihi. E sa tha Salihi? Unë e fola me Salihin. Salihi më tha kështu. O, a gjithash, he. Shtallën, tha, ne ta shfrytëzoj, tha, Bajrami. E për me gjitha, jo, vallahi. E që tashti, qysh pja bëjmë, nuk pe di. Unë e ku marrë, më marrë vesh. Qështu më tha Salihi, tashti kallzom ti, shka do m'i thonë. Qysh tha Salihi përdore shtollën e mezën mos e luj. Unë e haxhi nuk çova aty m'i thonë Salihit qysh m'ja bo tek m'ja bo. Unë ato punë i di vetë. Unë e vetë çova m'i kallzu që pej sodi mos t'i shtin ma gjon në shtallë as në ahër as qysh dush thuj. Edhe mezën e lujti, a ke pa mezën që është e kthy në pi dy onve. Vrehet që u hi meza kënena, atëherë kur jau ka lëshu baba. E unë do me kthy mezën ku kona t'jetë e tëndë. Kësmet kuft. Bajramo, unë e të ngova shumë mirë. Ai besa më tha, o a gjihe, ku a tha shtalla, tha ku është, tha. Unë me megjë, tha, ku është gardhi. Ku më hik, tha, shumë atë këni, tha, se pi veni tina. E që thash të burë s'pe di une, ato plesh jem bo për Ahmet. Që thash, s'po di qysh, e shumë mirë ma spjegoj, tha, o haxhi he, që tu është tha shtalla, megja tha është tha, gardhi ku është i vnu, tha, shumë ku më hik, tha, unë tha pi atyna. Që thash, s'po di une, ka qysh m'ja majt. O haxhi, Salihi ty ben ka lidhje, as ku janë mezat, as ku janë gurt, as qysh ardhë puna që kë ohër me konë që të. Se atëherë para 30 e kusur vjetë kur e qitë me sherr u nis. E na për hajrë ja këna lëshue me, me minimu e tash, me më ka qitë aj mu me, me aj më më kallzu, ku me lonën e gardhin mezën tem, ty ben e ka kallzue. Se ajtë lidhje nuk ka, se o ma i ri. Unë e di, ku ku janë gurt, ku konë të ka jonë, ka me kthy gardhin derin, s'kajt atje, edhe normal, edhe ohri edhe ato hina nena. Bajramo, unë mos pas në punë për e diçka. Ma mirë në pyezateti, bashk, e si me si fulmi, a fal ti me tonë, po t'jam edhe une, qysh dush, e takohmi dikun, me bisedu që këtë muhabet, e jo me lonë me vakarresa, po këtë punë me rregullu. S'ka këtë kurrfarë vakarrese, as ty ben ka nevojë po as me bisedu. S'ka mërë burrë. Unë e di ku janë mezat e vjetra, veç e kthej gardhin ku konë dhe që kaq. Qa ka me folën e me të, kur ai pa dhetë, mos me ngu gardhin. E po që thash të kom me ngu, a, a tjetrën aty. Kështu bile, takohnu bashk, sy me sy, ju zateti, edhe bisedoni burrë. Po më rezate e të vëllë, se a për tut në fush, ka hu gardhi jo. Nuk e di në atut një ajo, këtë punë me qitë megje. Mirë meq. Po. Mirë meq edhe ti. E se vallahi billahi. O burr, pasi të një që jam të thira, buka gati. Çka pat haxhia, shka dul ashtu, s'nejti me pi çaj. S'pat nevoj me nejt me pi çaj. Po çka u ba more? Çka u ba? S'jam as për bukë, as për kurgjë. Do më mdalë Problem për për të, të babës tënd do më dalë problem për 4-5 metra gardh. Po ty be kum ditë edhe të kum thonë. Po qa ke ditë bre ti, a qa më ke thonë, apo rri bre, mos ma çaj kryt, se boll jam nervoz me haxhin këto filozofojke. Se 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 pleqtë tonë kanë faj që na kanë lonë qështu kacavirën, hajtë se sa gole, hajtë se ti boj mirë, t'ja lëshojmë, tash që, të koqitet njëri mos e prek të megjën aty, në tokë tonë. E vlla më duket e kuqit te, se pak ki tokë në të natë veç në qato e tek, edhe dhe fort mirë që s'është e jotja. Qështu e dina që sa vjetë që aja tokë e Salihit është. Po pasha zotit du me tra. Po rri more ti këqyri punë të tua, ti po më kallëzon mu ku o beza, ku cëllë të të Salihit, cëllë të tëndë. Vëni orë ti këto me i ditë këto sene. A këqit do në, as këqit do punë për mu. Ti mos më shka nerva këtë. A shka këqyri do punë tua që ti e qmo, i qmo kreje. Allah edhe që kjo puna jemja është, se kini mi hi të keqes, po më duket. Qa po të rrëk ty në hifshëm të keqes? Për të këtë babës tem jam ka bënëna. More po jetë që aty se për të këtë babës tem. Ku a baba sot? A ju duhet me ju drejtu? Te po thu toka e babës, në koftë e babës e babës në tjetë. Ai baba ka hecë mo. A di çka? Qu hiq po piktuit. Hiq më se ty bën të thirra unë me të vetë ty që shë puna këtë hiq, mos ma shtë mërzin të lutna. Qu hiq piktuit. Shka këshëri të punë tua që t'je hiq po. Je, ti po më kallzon mu e babës, babës. Ajo dek, ja së dek. Ty të ka met me me plesnu punë. Bëj gru. Zërbe kush është aty? E ki burin kësaj de? Po, po, hajde, Haxhi. Po, hajde, Haxhi, hajde. Ko, mirë o Bajram. Mirë se vjen. Merhabo. Merhabo të kur. A je qyshi? Jep, ja. A je mirë? No, mirë, shnashi. Of, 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 vallahi. E shumë rëndzet e ka rroki. A mujte? Vallahi që ka dashturit nera. Me njerë se. Of, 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 of. Po e një bre qysh jeni, a? No, mirë, shnashi jem. Me familje vete. Si është të po kalojmë? O, shyqyr bre, shyqyr. Jo? Po e ka dhe zoti mirë, be, mirë, Bajram, mirë, shnash, rahat. O, Bajram, o, Hajde, Haxhi. unë erdha pak me punë, o burrë. Për hajë kuveft. Shka ishi rrugë me Salihin diçka për gardha, për ishi rrugë diçka, murra vesh. Jo, me si në rrugë, po. Kur u boj, kur u bo, aj me shku e me më kallzu mu ku janë atë, ku a gardhi, ku a mexha, ku a gurë. Nuk ka nevojë aj mi prek aty, aty e di jo në vetë. E gjeta aty të, të, të i lkun hojt. Bajramo, ti i vogël s'je, fëmi nuk je, as ti, pas aj. Pa e dini more burrë, për një kashore vend more jam vrajën mytë të hakut. A e dini more, për një kashore vend të një mu vraja, e mu preja, diçka mu boa. A o mirë, pra, ju ka hije, për shka mu rrukë për megje. Po nuk ka mirë, pra, Haxhi, po, nuk ka mirë edhe pitina aty me shku me i prek hojt. Unë s'jam tu i prek, që janë tem të babë e babëzisht që ma kanë lonë, ai shkon aty këshë për, për tiranis, jo ne. Po mi be Bajram. Unë atë qova, thash kallzoj që është do puna që do me i qitë. I kallzova, po ngo mirë. Bajramo, kjo punë do të më mirë vesh. Do të më marrë vesh, qysh tek pja bani jo dy, jo më ledhi, Edhe bisedojmë që këtë punë. O burrë, më në të thashë edhe portët, më në për me gjemë vra, janë therë, janë prej, për shka, për, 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 2-3 metra ven. Marre, me marrë vesh, këtë katuni. Që Bajrami Salihi janë re, janë përla, janë therë, janë vra, për shka, për, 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 për një me gjetuk. Po, po, bra, Haxhi, po, po, mos... Ma marre burrë, se s'është Mos vjen më ngucë atë, unë e vetë s'pi preku jaj, Kishe pi di unë ku janë tek janë. Falte me tonë nuk kem kundër. Na dy qysh do të më marrë vesh për këtë farë pune. He, po mos vjen më më çuporit aty se pasha zoti si tutna. Ja, ja, ja. Po të kallzoj sherrin ma she. Sherri vjen në dakik në sekund. E. Të lutna. Aty pa na jo, se unë si, si plak i katunit e si haxhije, unë do na më ju bashku. S'është puna për pak e më më vra, më më Unë nuk jam kundër. Kur dush, fol edhe me të, kësaj pune diqysh do të m'ja bo, se kështu nuk shkon. Do të m'ja bo, që ashtu. E jo mu, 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 mu hallakot, kallxo me marrë vesh. Një katun, marrë Po për që juve. të mi vete, haxhi me gjithë të ashtu, ka, ka tilkun aty, nga rriqet. Haxhi, qërë haxhi, unë shumë mirë thash. Haxhi e po të të kështu, as ti si thmi, pa salihi. E një burra marre burë të marrë të unë. Po më një hakët, marre, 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 marre për juve të vej. Lejtë që kanë lënë pleshnija për para, kanë dek ato, rahmet i koftë, toka ishalla me xhenet janë. E që thash, ka dale ju, jeni rritë, bile, keni martu, e po ka dale marrë se vjetë a ki që, ba, ki vjetë të pajtimi, e ku e ti ti? Unë për që to jam, për që to erdha. Ai që shtu më tha, ti që shtu më tha, po du të m'ja pru punën, diqysh, me mshel këtë punë, me thonë ka pak. Unë jam për me mshel, haxhi, nuk jam kundër, po edhe mu më gjakot nuk e durej, po të kallxoj. Po mirë be Bajram që po të ves. Ai ahrin e pas ka pas koristat pak, se pas ka shfrytëzue. Po, E. Ti që thasht, e pas ke punën të gardhi. Qysh mora vesh, ti a dëshe me shty gardhin ta nej, sa e mora vesh. o, haxhi, unë po du me këthy gardhin ku konë që me me të ahrin tem, Në ven vetë ku ma ko. spirone për abërt këtina me hi në ahër tem. Qashtu, qashtu, qashtu. Shumë kallaja kjo punë. Unë e vesh të këtë tem Felipi, kur gjë tjetër. Inshallah bohet me dhojnë para, kryhet, mu ma e pizën, fill për që të edhe Pizën, Bajram. pizët, ti shka falë edhe me Salinën, unë nuk jam kundër, na dolëm, flosëm. U kry, u kry Bajram. Mirë mesh, mos të vërtë heq. Opa! Jo vetë që po dalë ditë, jashtë. O, heq mos u muno. Për qa i ka prek marë vlla ky këto? Po, Sali burri, O, Bajram! Hajde, Bajram, hajde. që e ka bënë Sali? Kush tha ty mi prek këto gardhiqe këtë? Ja, peshe, o Sali zeza që që kjo që të. A jetë e po. Këshyre kjo tjetra ka. A peshe ku e dallimi? Që kjo komplet do të me orë që drejtim që të qysh u konë këtu në here, edhe ahri me hije në bërë tem kënej. O Bajram, mos më qitë të lashe, o Bajram. o. Unë po të tham, se nuk të tham, mo Bajram. Le t'jetë e para e fundit, Bajram, o, që jetu mi lu qëta farhunat gardheve. E, Sali Zeza. Po kush hamomi je ti më më kallxu mu ku i kam në mezat e, e babëset babgjyshit, kur ti ma i ri se unë je ti lidhje nuk ki. Unë e di ku jënë konë hënë danë edhe ku kanë më kthy apet ku jënë konë. O Sali, nuk mund është ti më mësu mu e ku, ku i kam në mezat e babëset babgjyshit, se je kërkushi. Unë ja kam i kthyje, ku jënë konë, qysh jënë konë, babgjyshit, tëkat, ja s'mënëna. E ty pushka, tëp të boft. A more vesh aja? O Bajram, Boll e kishe qu Haxhi Mustafën me marrë të shpia aty, si rixhaxhi, kur ke mujt vetë me marrë të dera Bajram, e mes me më qu njerëzit ti Bajram. Edhe po të thëm, e para e fundi që po i lunë që ta sene. Ato hërmoje se na keni jep, ta kum dit për nder gjithmonë. Ku kom shku me nejt, ku kom shku musafir, ku kom shku me pi një çaj, kom përmend që më ke bo nder Bajramo. Po ball mo, mere ahrin, megjat mos i prek. O Sali, a je të marrë vesh ti? Ti veç prek e kryt njerë, ahrin pelshon për këthen, unë e mishti gjonë në oher. Tash unë për me hinë që ato oher do të mirone për abortonin. Kur muna me qitë gardhin atje ku kona dhe i bine për abar tema, je të marrë vesh, se li se gabim je. O, ti nuk i ke thonë për një copë aty. I ke thonë për 4-5 metra. Po qa që rrëk aty që këmi bone ta? Nuk e rrëk qa që heq. A more vesh? Edhe pa të thop, me qëta fat druj, mos mi luj mo. Merr vesh. Oh, kam me lu edhe kam me kthy, krejt ku jam kon fije, jam fije. E ma i shpëzuar e sa dje. Edhe mos rrëpla. Që të lësho? Edhe në gjithë qëtë. Ata moj, ata moj që shtë nda. Jo, s'pe ma unë pa le që të. E qa ki? Qysh qa ki? Mos më del ma nëpër abarë ose kudo që t'jam me orë ti më mësu mu për meza për tëka. More vesh, le t'jetë hera e pare mërëm që më munësh ti më mësu mu. More për të mirë tonin e kom se hënë e dënë me qëtë toka janë vro njerëz të e jenë bo belaut. Janë vro. Qështu s'më pja dolu me lemo me të, me të këqija. Ti s'ki nevojë me më përzi heq. E di unë e çka bëj, e qysh ja bëj, krejt i di. Mos më përzi qa s'di me të thonë. Po valla, ishalla pe bërë naj qysh mirë, ishalla po drejtuet për mirë. E bëja, se bëja problem jami, ti mos më merr me këto sene. Merru me do punë grove që atje, ki bëllë shyqyr. Krejt, ty të ka metë më mësue që me bo për meza, ti i man men mezat e babgjyshit e katragjyshit e. Po ty be valla 100 punë i kam, po men që atë vi kam. S'po di as punë me bo, as S'ki nevojë ti mi mojt met, aty i moj one. I zotë, jam ju dalë në kryt. Vet, unë po të them dhe t'jetë hera pare, prom që vjen në përzihesh. Ani, ani, ani. Ani, ani. Edhe para kësjove tash mos u përzia, pe të përzive. A merr vesh shqip ti? Po s'po moj rri. S'po moj rri. Se s'përzina mo, bësh ka dush. Bësh ka dush. Që u këqërë që atë bërë nëjë të rëbë, ka diçka. Hajt, e mos rre. Pa më thove mos rrapllo. Veç e pata që të muhabet me ty, e të qofën e thef. Rrëpllo këtë, rrotulloj për mua atje. Sha me të bo, me hongër? Buk, bë që të dush, të di si nuk zgi edhe une. E shë që po më ata lajle me gjithë të telashe, me gjithë të... Ma sa vjetë e mundon mu problem atje me tëkë të bobës tem. Ai ka faj që ja dha atëherë mua ti. Kishe po bëj mirë tash. Ja jap dikuj gishtin kqyr me ta marr dorën din kraka. O, Haxhi Mustafë. O, Sadiu. Qysh je bre, Haxhi? Wallahi që. A je mirë, që i ki punë? Na, na më ka dhe, Ai shyqyr. Më kësha prim. Kesh pak që dhe poshtë. Në hije pushova fllatë. Po hajrolla, shka qiti këtu pana? Veç dola, Haxhi, pak më jenë qështu. Po, a? Nejse dhe Sali. Po shka banët me atë punë, burrë? Me Bajramin. Ah, çka bana? O, do me m'dal punë, Haxhi. Pasha zotin, Do me më dalë punë, Haxhi. Nuk janë hiç muhabetet mirë, Haxhi. S'di qa me thonë. Po mirë be Sali, e qa u bo me to? A jeni zatet, a jeni po, a keni ndru naj fjale? Shka banë të shelat? Jem zatet, Haxhi. Jem zatet me ta. Edhe kogja keq që kena shty fjalët, Haxhi. Puna met që thojnë as të has, as të hysa. Punë t'i kemi vëllam, Haxhi. Unë e fola me ta, qa me fol, si me fol me zit. Kish shku mi kish pas lu do vija aty, këm pas do farë gardhash. Kënej gardh, kënej gardh. He, more Sali. Mone, more burrë, mone se. Për qëto gardhe, për qëto megje, sa një more janë vra, more. Moni more se gjyna more, me marrë vesh një katun, filoni, filoni, janë vra, janë rreh, për shka, për, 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 për 2, 3, 4 metra, ven. Moni more, moni, unë s'e di, po të të më me bisedu, me mua me marrë vesh. Edhe, pashtohet puna, për shka më rrok, për, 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 për 3-4 metra, për një gardh. Moni more burrë, mos e bani kahr. Që? O Haxhi, unë nuk jam për mu bo kahre me ta. Po që to ma pruni shpirtin, o burrë. U munova me i fol me të mirë. I thash, Bajram, ngom, merre ahrin, se ku kum shku me nejt, e ku kum shku nëpër katun, kurr fjalën dy s'e kum bo, gjithkun ku kum shku ne kum livdu Bajramin, o Haxhi. Dhe sot, në ditë sodit, çohet ai më thot, ja mu ahri m'ka met kënena, jo burri m'ka met anena, po nuk është be Haxhi mirë. Hajt që të ti në veti, hajt kallzom. Jo, që shpesho muhabetin unë, se pas ki bo kërqyshi, pas ki lënë punën të thujnë hala. O Haxhi. Jo, ku ki bo kahr? Pa na kem të rre, o Haxhi. Ku, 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 ku. Ai nuk merr vesh, o burrë, se u munofta mi fol me të mirë, fol, e fol, e fol, e fol, e fol, drunit, badiava i fol, o Haxhi, o! E qysh m'ja bo, Sali? Po jo duni mu marrë more vesh dhe qysh, o burrë, si një more fëmi more. Hajde unë kështë si haxhi katunit, si pleqnare, do të mu me bisedu, me kry këtë punë, me mshel këtë punë. Haxhi, a di që po të them? Fol. Shko ti te Bajrami, që po ta lo amanet këtë punë. Qa ashtu, shka mi thonë Bajrami? Shko ti, nuk ka mo shka mi thonë, nuk ki shka mi thonë, Haxhi. Ahrin le ta merr edhe bëni rixha, qatë farë Veç aty, mos ma lëviz ma, Haxhi. Mos të zomo të ma lëviz gardhin, se pasha zotin ka me kris tyta e pushkës në shtatë katune ka me shku zoni. Jo, unë shkoj, ishalla e zbuti edhe ato për edhe ty. Haxhi, unë i zbutën jam. Eh. Unë e fjalë nuk jam të ndru, Haxhi. Unë jam të munu me ja lidh kryt kësaj pune. Ai nuk po do me ja lidh. Unë po shkoj tanina, po që zateti, penoli, e ta kryq këtë muhabet. Me ja qitë, rani dikun, peni dikun, mu pajtu, mu, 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 mu drejtue. Për shka për një gardh, unë edhe por do të thash, more sa burrë jonë mirë për për shka, për me gjo burrë. Sa për mirë kjo, e, e, në çfarë vakti kemi ardhë, për shka për, për, për 3-4 metra megjë. Mone more burrë. Po nuk jam ben zor për ato, ko Haxhi. E po të na sh... Po nuk jam zor, po po më vjen inati, apo do drejt me të E po që ke inati është ti mu vrane me vete, mu rreje, mu sakatu. Po pse more nuk di me thonë si njeri, o, o Sali, apo ma lshon burrë edhe një copë ven, se unë dohet mi gra tani oborrit tanë për me i nahër, edhe pse ka udhën a janë, na ka shpia vetë mund me trupu, prap, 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 me qelë udhën e me dalë nahër, Haxhi. Po tash mund ka hi ai inati edhe nuk po du me ja lanë, Haxhi, atë pjesë. Po bre po ti shumë mirë mu më thave ku zateta E po tash, une, veç budall nuk jam o Haxhi. Ti ahrën ja kishe lon. E kish shfrytzu, ja kishe lon. Po. E që tash që aty ka met puna për të gardhi. Po për të po. gardhi ishalla do zoti, Ja bëjmë dhe qysh. Ja burrë. Ja jo mu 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 përçadë me veti mu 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 bo kërsh mu bo. Nuk e di Haxhi, shko ti fol me ta e miru vesh. Edhe hajde kallzom tana, jo jo shkojmë bashk, ose ose shkoj vet Haxhi. Po kur ti shkoj vet unë nuk foli mo me ta me llaf. Jo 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 jo, unë e foli me ta tash. Hajde valla. E se unë e foli me ta. E subhanallah. Salio. Hajde, Haxhi. Ne erdhëm në shpi t'Bajramit. Erdhëm. Shka keni me fol, urnoni, folni. Po ju ngoj. O Bajram, moje qatë ahër ti, burrë. Moje qatë ahrin ti, e le këtë gardhin, mos e prek o burrë i dheut, mos e prek gardhin. Ga... Sali, nuk mundesh ti mu më kallëzu mua ku a gardhi, ku a gardhi, ata tokë u konë tënë, të në dënë aty. E që jau ka lëshue babgjyshi rahmetlia, për me shfrytëzu ju qatë farë veni është tjetër sen. Ti nuk mundesh mu më kallëzu mua ku është ata. Ti do të më thonë faleminderit se jam kena lonë me shfrytëzu e që kaq. Unë e veç po du me i kthy ku jam konë vend vet. Me O, Bajram, unë e ta di për faleminderit se po më shti me bërtit pa ven. Unë jam tu ta ditë o burri dheut, po ti mue, po të them mos me ma lu qatë farë gardhi që aty, haxhi, mos më bjerë ma që Jo, po unë gardhin kam me lua me kthy ku u konë. O aty bën të ke lu sa të 700 vjetë, o Bajramo! Po mo! O Sali, Po mo, kadal. Për çka ku marr? a jetu e një, haxhi? Marr shkaj një paresh. Për tokë mu vra. Ngoni knena. Dalum edhe mirë vesh. Jashtë. Jo mrena në konak. Dalum jashtë. Ku e ki ti? Ku e ka Bajrami? Edhe u kry. Për që të ku marrën? Edhe këtu më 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 bërtit. Për shka? Për megje. Marrë sa njeri janë vra. Sa njeri janë therë. A si vje marrë për burra të dytë. Po bre, po po mo morja, ka, ka, ka plas, haxhi. Jo, s'ka plas. Ti na tu morë vesh, haxhi. Ka këtu plak i katunit. Në atë kohë ma herët, kur kanë dej plek, i kanë da, dhe në të dhit, edhe me mirë kuptim. Sali ma ti fjallë, po të them edhe herë. Edhe ti ma ti edhe ti. Je në shpi teme, fol ça të dush. U morëm vesh. Dalum nesër apo sot qysh pe leni ju dy, takomi te livalli. Kur thush ti haxhi dalëm? Nesër e lojmë, haxhi. Apelom nesër, Nesër e Nesër lojmë. do. u kry nesër, u kry. Shkojmë te veni aty edhe i dojmë 10 e 10 që shtojnë. Ah, po qumi, Hajde, haxhi, qu. e lam qështu, Qashtu e lojmë, hajde. qu. Sa të dëni rrim, kur dëni që? Jo, Bajram, për qatë punë erdhëm, mirë meq, mos levet heq. Po dhe amore ku është? Ai kishe më më kallëzë mu në shpi tem të ku e kam me e gjenën. Sali. Nëse ko me dalë mongë mi kapuq. E, burra. Bajramo, Fal, Haxhi. po të ves sefte të ty. Shka banët me atë punë me këtë zotri këto? Toka është e jemja. Ti po thuj jote është. Unë po thom edhe e jemja është, edhe pikë. Ti shka po thu? E kujnë është toka? Ki po thotë e jemja. Po du me të ngu edhe ty. Haxhi, Fol. unë të kom kallzu ty që toka është e jemja, haxhi. Po? E kë pse u qu me ma marrë mu tokën, unë nuk i kam kur farfaj Bajramit. Veç ma javash, kina orë me fol rafsh, mos e gutni, e bim punët e dikun. Vazhdo. O haxhi, nuk kena çka me pru punën. Toka është e jemja, unë e ahrin ja lash, nuk muj me ja lon edhe megjën, haxhi. Edhe fon, edhe të kallzova edhe atë ditë edhe në shpi tane ti Bajram. Unë nuk e di për çka jena dol na qëtu, po që na thiri haxhia e dola. O Sali, a je tu e ni vetën që je tu fol? O, unë tu ni vetën jam ti Bajramo. Fort mirë unë jam tu ni vetën, veç që me ty nuk muj mu marrë vesh. Edhe ahri, edhe toka janë të mijat. O, nuk janë, jo. Hiç nuk janë, se mu pas konë tuat ndryshe ish konë puna ti Bajram. Që i thëmë unë që pas e ahri, po e toka jo. Ka me fluturu unë me hi aty nëpër abartonin, apo? Po nuk ka konë, o, Bajramo, nuk ka konë e jotja. Po ahri është dokument, është fakt që qajo tokë u konë ma nena. Qyre veç pak unë folit, thashtë. Që ti ku ma kallzoi Bajrami mue, na temën që thashtë, ti ahrin, ja lae. Ja lash. Qashtu, nga mirë thash, edhe ti edhe ti Bajram. Ku e zatita Bajrami në pak ma herët, tha qyre tha haxhi, ku konë, thanë, që këtë ven, kjo e ka qitë ka, e që thash ki mu po më thot, ka me ka porcin, dhe që me një po thot unë në bërë temin, po du të me një në bërë tatina, që me një po në bërë Normal. temin. E pse nuk i bjen ky pi oborit vet pi anena me i nahër, mi qel der prej anës tjetër ahrit, e me shfrytzu ahrin në oborin e vet, po ky mu qu... Haxhi, le se nuk kam qef mi silla për qëto muhabete se nodi bënëm qëto, qëto fjalë. Mos, haxhi. Qysh bre unë po ta la tokën tem ty anena po i qeli derë tash kënena. Kur e kam tokën anej, mi shumë mirë dihe që tem të është tani. Hajt, Haxhi. subhanallah. Veç pak. Toka është e jemja dhe pikë, që anena nuk i bima. Ta këqyri, shka po më thot që këtë tokë ka përsiri. Bash ta këqyri. Kush? Që këtë tokë ta këqyri, shka po më thot. Që ka me fol toka, haxhi? Qa të thonë bre? Toka po thot diçka. O, haxhi nuk flet toka, o haxhi. Ata që kam folë, ata janë dek. Që ato që kanë dek. E që këtë tokë mu po më thotë, të dyve kam ju shti në tokë. I vjen dita që të dyve kam ju shti në tokë. Që që kjo qështu po thotë. As ty nuk jetë, po as e këtina. Po mirrnu vesh, se një ditë kini me hi në që këtë dhej. Po. A morën diçka ato me veti që shkoj baba jote edhe baba i këtina? A morën diçka? Yes, sir. Sen s'kanë morë. Edhe jo që këtë tokë, kini me hi në dhej. As e jote, as e këtina. O burra, Bajramo, e Sali, toka vetë foli, e që tashti, po priti, jo shka po më thuni. Ah, Haxhi, haxhi. Mirë e the. Toka foli. Edhe për një me foli, haxhi. S'ki faj ti, ja. Haxhi. Shumë mirë na ke qitë në udha. Se një ditë s'ka më met as mua as këtina. Se, kërkush, thojnë tokën me veti s'e merr, Jo, po në tokë hin. që ashtu. E as unë me veti s'ka me marrë, po në tokë ka me hi. E ti Bajram, që ti ata farë gardhe ku dush. Renisi ku dush, ahri i joti, edhe ajo farë copa tokës e jotja, ja paç hajrin, e s'di qa me thonë ma ne. E jo, Sali, Ha, Bajram, shka do me thonë ti që thashtë? se mu, po vjen inati mas pari, se s'pat nevojë të ka me folë hiç, na u du vetë me ditë këtë punë, po, boll mirë na e boni haxhia, se na u du me ditë vetë që kena me hi në tokë një ditë, të tonë e këtë me lonë, e tokë e zezë mu bo. Që ashtu. Po ti, masi u bone burrë, the që ti ku dush, nuk po i preku hiç, po pja qeli një derë ahrit poshtë kënena, edhe kryhet kjo farë pune, ku t'janë dhe t'janë mezet. A pe lo me që kaq burra? E lo ma zi. Ky muhabet mor fare. Zgat një dur të dy që shka e thatë që kjo jetë që to. Jo, jo, na për me met kojshi, e me që dasha mirë se jeta ky s'met. Për hajr ju koftë, Hajr paç haxhi. e gëzoshit, shka e ki ti me shtalle, me toke, me këtë. Po edhe ti Bajram e gëzosh. E faleminderit Haxhi, Pi dhe të juve. rritë ty mas pari, që mi ngut fjalët, që ato javë di e për me njerë na folë që të munum, Jo, Bajram, ose unë për qatë punë jam këtë pa në burë. Haxhije, plak i katunit e, për shë e ka lonë se herë për para ato plesh të parë tonë shë e në konë. Thërë në thëshin për para atë plakin, a i thike e rregullon. Haxhi, A të tham unë edhe një fjalë. Fol ba ti, tani. Hajde shkojmë e pim çaj të unë se çaj hazër është. Që, që që kjo muhabet Hajde. i mirë. Wallahi, po Apo se shkoj. fyti mu ka tha. Hajde Bajram. Çuna. Opa! E, bismillahi. E, që e këtë një pasha në zotë.